Po thoni, kur filluat të agon qenë, më këni qeni pa punë? Po, i kisha tre muaj që largohen nga klani. Pse i largohen nga klani, Andi Beja? Jo, ish nuk kishte në gjithë specifike, jam largohen nga klani sepse dhe vetë produkti im nuk po dilte ai që pretendon dhe përnare dhe ai që pretendon dhe unë, për shumë e shumë arsye që lidhen dhe me zigzaket politike dhe me vijën editoriale. Po, unë nuk duha të hynë detaje, Ju nuk doni, por unë do ju pyes. Pavarësisht ndarjes nga klani, janë miqtë e mi gjithë përfshirë pronarët e klanit. Gjithsesi, çfarë ndante Andi Beti me pronarin e të klanit përsa i përket qendrës editoriale? Kam punuar pas 23 qershorit bëhet fjalë, se kam përshtymin praç jo, kur sa ishte majoranca e djathtë nuk kemi pasur përplasje. Po tani njeriu para ndjen edhe vetë disa gjëra, nuk ka nevojë të thotë gjë pronar, pronari nuk ka thënë asnjë fjalë, mund të vazhdoja shumë mirë, se me patë pronar kemi bërë gazetën kohën tonë 92-shin, 94-n, 97-n, është një histori e gjatë dhe nuk mund të prishet nga një segment shumë i vogël. Unë vetë isha i bindur, nuk e dija si do vendosi politika e klanit para se t'ikja unë, nuk e kisha i den, por unë kam qenë shumë opozitar në kësaj qeverie dhe kam qenë opozitar jo thjesht se merri keq për të majoranë si iku, jo thjesht se mbështetja këto majoranës për këto opozit, por e kam thënë që në ditën e parë në shkrimet e mia që është një majorancë, sidomos kryeministri Rama, i cili ka hedhur piketat ekonomike gabim, dhe kam thënë do ta marrin qafë Shqipërinë, sidomos po i mbajti premtimet që ka dhënë.